Cili është ndryshimi i familjes së sotme me atë të dikurshme? Ka ndryshime. Thash, kur e kam punu këtë liber, para 19 viteve, dhe janë të përfshim 1284 emra, që ja kam dediku për shpirë gjithë fëmijëve të Kosovës që janë vrarë gjatë luftës 98-99, edhe kam pa dallimin para 100 viteve, 150 viteve, familjet kanë qenë më të mëdhaja. Ka pas që familja e me deri në vitin 1972 kanë qenë 28 antarë. Kurse tash, asë në Kosovë nuk di që ka familje 28 antarë që jetojnë edhe tash. Ka dallime, ndërtime, shtëpia dohere dvogla, po njerëz shumë. Kurse tash, shtëpia të mëdhaja, po 5 antarë, 6, 7, kështu një mesatare, po e thamë. Dhe ka dallime para 60 viteve, 70 vite, tutje, botën e jashtme, në diasporë, në për Evropë, nuk ka pas. Tash nuk ka familje, edhe ne, edhe on, vllaun e madhe kemi në Gjermani, një vlla tjetër e kemi në Amerikë, tjerë të jemi këso. Qështë në familje, thuajshë? Dhe familje në Kosovë, pa pas diken, edhe deri në Australi, pa thamë, se tash në për Evropë, në ka bo, pëm duke të se afer,